janë gjëra të shumë të imta, nuk e kapin të gjithë. Në 2016 ne bëm disa ndryshime kushtetuese të forta të sistemit të drejtësisë në tërësi, ku përfshi dhe gjykata kushtetuese. U ndryshuan dhe dy nenet bazë të gjykatës kushtetuese që fletë për kompetencën, po fletë dhe për subjektet kush i drejtohet. 131-shi neni është për kompetencat, çfarë bën gjykata kushtetuese, dhe 134 janë subjektet. Dhe 4 nga subjektet janë të pakushtëzuar, që është presidenti, që është kryeministri, që është 1/5 jo më pak se 28 deputete e kuvendit, dhe është dhe avokati i popullit. Këtyre subjekteve nuk u kërkohet që ti parashtrojnë gjykatës pse kanë ardhur aty, se janë të pakushtëzuar dhe në funksion të ruajtjes demokracisë. Shtetit së drejtës, ata nuk merren shumë me legitimimin e tyre. Pse erdha unë gjykatë? Se këtë lidhet. Sepse parashikon kushtetuesi. Sepse e parashikon të pakushtëzuar. Kjo tashmë. Ky subjekt i pakushtëzuar, për ta sqaruar se do fillojë në antenimin sërish. Ky subjekt i pakushtëzuar ose qenia i tillë ka qenë dhe para ndryshimeve të 2016-s. Kështu ka qenë. Pa. Por nuk ka qenë avokati i popullit, por ka qenë kontrolli i lartë i shtetit. Por çfarë ndryshua tjetër? U ndryshua dhe ligji për gjykatën kushtetuese. Dhe këtu them unë që gjykata në një interpretim tërësisht të normave kufizoi veten e saj. Nuk e zgjeroi që ta merrte në kompetencë këtë. Ligji për para ndryshimeve në 2016 për gjykatën kushtetuese parashikonte, unë do ta lexoj siç është. Po. Kërkesa për papajtueshmëri mund të paraqitet në gjykatën kushtetuese nga kuvendi. Për sa kohë vazhdon mandati i deputetit, ndërsa kërkesa për shqyrtimin e zgjedhshmërisë së deputetëve mund të paraqitet brenda 6 muajve nga konstatimi i faktit të pasgjedhshmërisë. Pra nga kuvendi thot. Flasim për një subjekt vetëm, kuvendi. Dhe këtu ka edhe vendimet më pashme të gjykatës kushtetuese, që i ka lidhur qoftë ligjin të gjykatës kushtetuese, qoftë nenin 134. Por ky nen ndryshoi dhe si u bë? Neni 66. Subjektet kërkuese pika 2. Për shqyrtimin e papajtueshmërisë